U rikthyem në studio të dashur shikues, veç se jemi me mysafirin ton të dytë, tema për cilën do të diskutojmë, pari kujtoj edhe njerë, bëhet fjalë për edicionin e dytë të mini maratonës humanitare, që titullohet Vrapo Babadimër, e që organizohet pikërisht nga OJQ-ja me titull Projekti 500, që është themeluar dhe udhëhiqet nga Jusuf Islami, cilin veç e kemi në studio. Jusuf, mirëmëngjes, mirë se erdhë në studion tonë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Fillimisht më vjen mirë që iniciativa vazhdon të mbahet një organizim i tillë që ka filluar vitin e kaluar. Edhe këtë vit e pashë vjen me risi të reja, më e zgjeruar, më e madhe. Si po shkon organizimi deri tash? Tashmë kjo iniciativë është shndruar në tradicionale dhe çdo vit do të jetë në fund vit, në 10 orë. Këtë vit është përkraja shumë më e madhe se vitin e parë, domethënë vitin e parë kemi pas vështirësi derisa i kemi binë njerëz dhe ja u kemi dëshmu se ku janë shku të hollat në vend të duhur. Domethënë qëllimi është që më ndihmu familje skamnore, ku vitin e kaluar kanë marrë pjesë mbi 300 babadimra dhe prezent kanë qenë 1200 dhe ka qenë një maraton shumë e mirë, shumë e organizuar mirë, edhe ka pas diqysh një gjallëri, e sidomos kur ardh puna për me shku mi shpërnda ndihmat humanitare, domethënë për familjet. Tek kthehemi pak te pjesa e organizimit, te mënyra gjithçka tjetër. Secili mund të kontribuojë përmes blerjes së teshave të babadimrit apo të kostumit të babadimrit. Kostumet, domethënë, vitin paraprak në edicionin e parë janë shit vetëm në rajonin e Prishtinës, ndërsa këtë vit është diçka më ndryshe, kanë mu shit në 7 qytete kryesore të Kosovës. Nëse më lejo të përmeni, domethënë Prishtinë do të jetë shitja në sheshin Zahir Pajaziti, ku të qëndroj unë vetë me një shtëpis të babadimrit, edhe vetë, domethënë kom e shit kostume për një mujtë, 30 ditë me radhë. Për mi Troviz do të jetë kafeteria Barkod, me pronar gramoze, që më kam prit jashtëzakonisht shumë mirë. Në Pej do të jetë Soh bari, Prizreni do të jetë Qarshia bar, Ferizaj do të jetë Koko bari, Gjilani te Papaki dhe Gjakova Kaku bar. Domethënë gjithë pronartë me shumë kënaqësi edhe me qef e kanë prit si iniciativë, domethënë pas një hezitim ata kanë thonë po, kena me ndihmu edhe kanë thonë që më kanë premtuar që domethënë shitjen sa më të madhe. Qëllimi është që spaku nga 100 kostume të shitën për çdo qytet tjetër, për vetëm Prishtinës, dhe me shpresë që ka mu konë një numër më i madh, synimi jonë është minimi babadimra. Vitin e kaluar sa ka qenë numri? Vitin e kaluar ka qenë mbi 200 persona, po si vjetë e ka marrë një... Sot, këtë edicion i si vjetën pritet të ketë mbi 1000. Mbi 1000, sepse ka përkrasë më shumë të projekte dhe e shfrytëzoj rastin mi falenderoj gjithë ata që e kanë përkrasë deri më tani dhe do e përkrasin në të ardhmen. Domethënë që nuk do të ndihmohet vetëm rajoni i Prishtinës me ndihma humanitare, ku vitin e kaluar veç rajoni i Prishtinës. Këtë vit synimi jonë është që 7 qendra të mëdha të Kosovës t'i ndihmojnë me dhurata dhe ushqim, sado kudo që vitin e ri ta presin me një gëzim, me një sofër pak më çnosh. Iniciativë shumë e mirë kjo, po kur jemi tek familjet, Jusuf, pas e kthehemi prapë te detajet organizimit, me siguri shikues se ta një shumë entuziasm me ditë rreth kësaj iniciative që është shumë ndryshe dhe më veçantë. Sa i përket familjeve, vitin e kaluar, me sa pash nga informacionet, janë diku 60 familje që kanë arrit të përkrahen përmes fondeve të mbledhura nga iniciativa, ndërka që këtë vit, iniciativa është më zgjeruar, besoj që do të kemi numër më të madh të familjeve, po si bëhet përzgjedhja atyre dhe është vendosur deri më tani numri, sa do të arrihet përkrahen? Përzgjedhja do të bëhet, domethënë si vitin e kaluar që është bërë përmes Ministrisë dhe Punës Mirëqenies Sociale. Ata i përzgjedhin se ata e dinë më saktësisht se ku janë më në nevojë. Edhe vitin e kaluar kanë qenë 60 familje, 59 familje kanë qenë në rajonin e Prishtinës. Ka qenë një familje nga Gjakova, nuk e harroj atë rast, gjatë kampanjës që e kom pas, më ka shujt një mesazh, të lutna
Ka mësi jemi 7 antar, Gjakov, edhe me të vërtetë është shumë emocionuse. Edhe do më thonë, një familje më shku vetë personalisht, e kemi ndihmu atje. Është vështirë kur përbalësh me familje të tilla që janë në nevojë, edhe ma ndryshe i kupton rastet. Ndërsa këtë vit shpresojmë të jetë spaku 200 familje t'jenë për me ndihmu, po interesimi është shumë i madh, tash rrjetet sociale për bojnë vetën. Te kush e kom përmen, ka thonë po, do të përkrahim si me kauna marketingut, si kauna shitjes. Është dhe një strategji e amja tjetër që bizneseve në Prishtinë do t'ju shkoj në çdo lokal, spaku nga një kostum me ble ose me avshit, që të bëhet një numër mjaft i madh. Po dhe ata të cilët i blejnë kostumin, nëse nuk vinë, t'ja u japin do një fëmijë diçka e tillë që me qenë prezent. Kostumi do t'jetë... Do të bëhet një organizim i përgjithshëm me kostumet, apo si planifikohet pastaj, apo se si do të shfrytëzojnë mënyrën e vet? Esenca është që ata cilët i blejnë kostumet, me ardhë me kostumet të babadimrit, edhe nuk është qëllimi gjithçysh me vrapu, një lloj marshe ma shumë, më me falenderu komunën e Prishtinës që ma kanë dhënë lejen për shfrytëzimin e hapësirës, policinë e Kosovës edhe ndihmën e shpejtë që gjithmonë janë prezent. Do me thonë vjetë bagi u bo një e madhe shumë, sepse e qitën lajme ndërkombëtare, si Euronews e ka qitë në koment, që kur e kom po, diqysh më ka orë shumë mirë, që Kosova dhe po promovohet për të mirë, edhe do më thonë si kësi lloj iniciativa na jemi human, vetëm se duhet mi bi njerëzit që ku po shkojnë mjetet dhe për çka janë ato mjetet. Tani ka qitë Al Jazeera Balkans, disa portale, US Today në Amerikë, gazeta, edhe me të vërtet o kon pak e mundeshme për me realizu, po në fund o kon ai feedbacku që fitun familjet në nevojë, që ajo është qëllimi i gjithë kësaj maratone. Po, pikërisht dhe rezultatet veç se po shihen nga vetë përkraja edhe zgjerimi aq i madh i maratonës për një vit. Kur jemi tek kostumet, është përcaktuar akoma një çmim se sa kushton një kostum, me siguri ata që dëshirojnë të kontribuojnë, ka nevojë ta dinë paraprakisht çmimin. Po, kostumet do t'jenë me numër mrena, do më thonë paketume, edhe do t'jenë shuma e cila do t'jetë për kostum, do t'jetë 10 euro. është një shumë jo e madhe për një herë në vetë nëse do ndikush me kontribu. Nëse më shfrytëzohet rasti, do të mi falenderoj disa shokë në Chicago, edhe ata kanë kontribu vitin e kalum, ku edhe si vjetë me shumë qef edhe shumë kënaqësi kanë shpreh dëshirën të kontribuojnë. Një muaj ditë do t'jetë kampanja, përveç shumë marketingut që do të bëhet, kom përdor disa strategji të marketingut, ka shumë biznese që më kam përkra, i publikisht i falenderoj, edhe gjithë ata që dojnë me marrë pjesë, i kisha lutë, do me thonë është ajo vejë ndihmër, ato kupolla që dalin, ka me qenë një atmosferë shumë e mirë. Përveç maratonës që do të zhvillohet, edhe kemi ndihmu familjet, tani do t'jetë ajo mes veti, njoftimet, këtë kjo. Kështu që për krah verën ndihmër, do t'jesh edhe ty aty me siguri, që t'i presësh gjithë ata që dojnë me kontribu, po kur do të filloj shitja e kostumeve? Lokacionit i përmende, i përsërisme edhe njerë në fund, në përmbyllet bisedët, që t'i njoftojmë edhe njerë t'ju rikujtojmë shikuzve tanë ku mund t'i gjenë kostumet, po kur do të filloj shitja atyre, sa do t'kenë kohë për t'i blerë, edhe kur do t'jetë organizimi i maratonës? Shitja do të filloj me 17 nëntor, dhe do të zgjasë për 30 ditë, do të deri në ditën e maratonës, me 17 dhjetor, në maratona do të zhvillohet në orën 1, për arsye që vitin e kaluar ka qenë në orën 12, këtë vit do të jetë në orën 1, sepse ka, do me thonë, dikush flan ma gjatë ose diçka e tillë, edhe kom lënë kohën që për mu zgju, do me thonë, të sheshi zjarri Pajazitën, do t'jem në një shtëpis që këtë vit do t'jetë diçka pak ma ndryshe, pak ma shtëpiza do të jep atmosferën e një babadimri, ku që kjo është logo e maratonës që do të mbohet.
Edhe kanë me shfrytzu rastin që fëmijët, ata cilë dojnë mu fotografu me prindë ose diçka e tillë, mujnë mu fotografu me babadimrin, nuk është e domosdoshme me dhonë pare, do më thonë është nëse veç ka dëshirë me kontribu, diçka 10 cent, 20 cent, më mos me kontribu, nuk janë të obligum, fotografi pa kufi, mujnë me bo, ata të fëmijët të cilët do. Atëherë një mundësi shumë e mirë për gjithë fëmijët që, ose familjet që ndoshta nuk i kanë mundësi të bëjnë foto profesionale, të bëjnë një foto me babadimër, Spaku me telefonat, me aparatet e tyre, do në tonë nuk kanë kufizime, edhe shtëpiza që do të përdoret, ka me qenë diçka shumë e bukur dhe që kjo për shembull. Edhe foto shumë e bukur janë 3 prindër nësa po e shoh me fëmijët e tyre. Po, 3 prind me fëmijë kanë dalë me karocat e tyre edhe ka qenë diçka shumë interesant. Kjo është dita e maratonës, apo? Po, dita e maratonës që ka qenë në vjetë me 18 djetor. Janë disa fotografi, janë edhe që këtu jem unë me numër të maratonës. Do më thonë, kjo është, nëse më nalë të, është i Finlandës, një person i cili nuk ka kontribu 10, po 20 euro i ka pagu kostumet edhe në pamundësi që ka qenë në Prishtinë, a i ka vesh kostumet në Finlandë dhe do më thonë ma ka dërgu në Facebook, ma ka bëtë që unë i vesha kostumet. E kryva obligimin. Po, e kom kry obligimin, po me keqardhje që nuk jam prezent në Prishtinë dhe më ka orë shumë mirë. Po sa ka qenë vitin e kaluar interesimi, këtu po shihet një numër i madh i njerëzve, sa kanë ardhur me kostumet veshura për me... Me kostume ka qenë mbi 200 persona, po këtë vit shpresoj edhe besoj që ka me qenë shumë një numër më i madh, që kjo është në shesh, me të vërtet, po këtë ditë kanë qenë edhe zgjedhjet, edhe pse kanë qenë zgjedhjet, ka pas interesim të madh. Këto janë nga Unimiku, nëse zgaboj, punojnë, janë të huj, edhe kjo është pak para startit, unë aty të startit të i prit për me vrapu. Është Tiran Mamusha që kanë zonë venë e parë, është maratonist Moti, nga Gjakova. Këtu do të më nalë të ansambli Shota. Unë i kom shujt ansambli Shota dhe si iniciativë kër e kam pasë për çka, këta me shumë knaqësi e kam pranu, edhe unë, do më thonë, kjo ka qenë një lloj surprize, sepse nuk e ka ditë askush heq që ka me dalë, do më thonë, ansambli Shota, o dalë pikë grandit, edhe ka bo hapjën e maratonës, ku, do më thonë, me kallëzu që maratona është e Kosovës. Në Kosovë është të bo edhe do më thonë hapja ansambli Shota që është e jona. Ka qenë diçka shumë interesant, edhe e mirë. Edhe këtu, kjo është gjatë kampanjës. Ka pas kombinim të femrave dhe meshkujve që kanë marrë pjesë në maraton? Ka pas edhe shumë femra që kanë marrë pjesë edhe ka qenë diçka shumë mirë. Këtu është një ona pikturit është mami, vllau e dashura. Është mirë kur e ke mbrapa dhe familjen, iniciativa të tilla, ndoshta ka letëson atë pjesën barën kryesore. Po, familjen e kom pas çdo moment edhe përshëndet se çdo moment më kanë përkra, edhe vazhdojnë me më përkra, edhe shoqërinë edhe gjithë. Edhe fëmijë pas kanë pas pjesë të maratonës? Po, edhe fëmijë ka pas, si vjet kanë me pas rastin në shesh, edhe kostume për fëmijë ka me pas, do të thonë me një çmim më simbolik. Nuk ka mosh, është gjatë shpërndarjes së ndihmave. Me të vërtetë e kom pas vështirë emocionalisht, sepse një burr kur 60 vjet mosha thotë me lënë sy, falënderit e diçka e tillë, ka qenë shumë e vështirë, po prapë ja kemi dalë. Atë paktën në një pjesë të vitit është mirë që dikush po përkujdeset për këto familje, të cilat nuk ka nevojë vetëm në fund vit për këto gjëra, ka nevojë edhe gjatë vitit. Kjo të merret paktën si shembull edhe nga organizata tjera. Ka ide ndryshme që mujmë i shfrytëzu, do të thonë për qëllim mirë, po shpresoj që ka me pas iniciativa, kemi me pas përkraje më të madhe institucionale. Ashtu shpresojmë edhe ne. Këto janë, do të thonë, gjatë ndihmave, kjo janë një familje në Fushë Kosovë, me shumë antarë. Kjo është familja atje në Kolovit që u mbetën 2 fëmijë në atë bazenin, edhe kom shku sa do pak vitin e ri ta kenë pak ma të gëzushëm, se kam pas një dhimbje të fellë, se që ju ka ndodhë. Po sa i përket mjetëve, këtu kemi një foto tjetër. Po, këtu është saksisht e rruga trenit, me vërtet janë kushtet mjerushme, nuk e di qysh më njeri me jetu aty.
këto familje vetë jëmë shku i kom përzgjedhë, që i kom pas që me të vërtet ka nevoj. Pamjet edhe po flasin. Që kjo është ajo familje që babaj i aty në 2 fëmijëve. Do të thonë, ndimat janë shmënda shumë korekt dhe ka nevoj shumë ma shumë me shmënda, po fatkeqësisht aq numri sa do të arrijet edhe na mi kontribu. Fatmirësisht që është Ministria për Punë Mirëqenie Sociale ata që e bojnë përzgjedhjen, që këto janë për shembull këto në qendrën sociale në Vranjevc, disa nga fotografit. Po shohim gjëra ushqimore, janë këto kryesorit që shpërndahen tek këto familje? Ka qenë, 2 pako kanë qenë për familje, ka qenë një pako me të vërtet shumë më madhe me ushqim, ka pas edhe dhurata, do me thonë ku fëmijët ma shumë gëzohen të dhuratat. E kom shfrytzu rastin pak para vitit 3, do me thonë jam vesh si babadimër, e kush më ka pa, apo vjen deri te familja eme, po, jam dalë, do me thonë, aji vetë ma ka dhënë dhuratën, a ki mundësi mi a dhënë, po, jam shku si babadima, nuk më ka njoft, jam shku edhe te disa familjarë, do me thonë, së hala nuk e din që kom qenë une, edhe ka qenë i gëzim, do me thonë, për mu edhe për fëmijët, sidomos për fëmijët, që këtu është një familje tjetër që i kemi ndihmu me ushqim. Muj mi falenderu gjithë, do me thonë, gjithë ata kontribust që një forma apo tjetër kanë kontribu në këtë maraton. Po përshjet privatëve Jusuf që ka dhe ekip mbështetës, do shta janë vullnetarë që ndihmojnë, me që po flasin për projekt humanitar. Po. Edhe kjo pjesa e transportit, e gjitha materialeve, ushqimeve. Përveç me, kom edhe kolegë tjerë, cilë do me thonë bashkë kemi edhe organizojmë bashkë, kom ndihmesa edhe për transport e për gjitha, do me thonë, kur është fjalla për humanizëm. Po, gjëja kryesore, që kjo është familja në Gjakov, që jam shku edhe, do me thonë, e kumajt atë premtimin e asaj gruje nga Gjakova që më ka shujt. Kur dijet se ku po shkojnë mjetët, unë e di që shumë kompani janë zhgënjy se janë kesh përdor, që kjo është ajo shtëpia, do me thonë, të rruga e trenit, zdia matë me një dru shumë, po është gati të ushem, nuk e di pëse smerë dikush një iniciativë me regullu këtë shtëpi. Ndryshe kur dijet se ku shkojnë mjetët, po ka shumë bizneset që janë zhgënjy sepse do me thonë janë kesh përdor, edhe unë publikisht e kom thonë e vitin e kaluar. Nuk po marrë ndo një iniciativë dhe i tash, po me siguri janë pamjet para një viti. Këto janë para një viti edhe shpresoj që une i kom bind gjitha ata që kanë kontribu me edhe jam haptas publikisht e thëmë çdo kuj që i intereson se ku po shkojnë mjetët në hollësit ndryshme, mujnë me më kontaktu, mujnë me më vetë lirisht. Gjithçka është transparente. Gjithçka do t'jetë transparente dhe është transparente, sepse janë edhe dëshmit edhe çdo person identifikohet i cili blen kostumet me emër mbi emër, që me majt një evidencë sa persona janë e gjërat të tilla. Këtë vit kam përkraje shumë të madhe, edhe i lus gjitha ata që dojnë me qenë pjesë e maratonës, ose edhe nëse dojnë mi ble, mujnë mi ble, mi adhon dikujna tjetër që nëse dojnë, po është, qëllimi është shumë i mirë, edhe pse jo është dyqysh fani, me pak hajgare, me vrapu, dikush shes, për shembull një shok, dona me përshëndet Orges për Lvukën, ai vitin e kaluar e kanë zonë vendin e fundit, e përgëzoj për këta, edhe këtë vit tha vendin e fundit, ta mos ma mërë tha kërkush. Edhe dyqysh, është pak edhe hajgare, knaqen, njoftohen, njofsi, do më tonë shumë, aqë sa është humane qëllimi, është edhe interesant, do më tonë, me qenë prezent. është zona cila zone përfshin shtegun e mini-maratonës? Shtegu do t'jetë i gjatë 5 kilometra, do më tonë nga sheshi Zaja Paziti, deri te Flamuri Madh, ish Hotel Vaci që na e njohim, edhe kanë mu këthy. Maratona do zhvillohet në orën 1 me 17 dhjetor, është e dile.
I lusë gjitha ta kur dojnë me qenë prezent për maraton, s'pako një orë le tjenë ma herët që din t'jemi të pregaditën. Edhe do me thonë, strategjia edhe tjetër ka me qenë gjitha ato biznese që kanë me përkëra, do të vinë edhe si kompani, do me thonë mi ble ka 5 parë 10 parë kostume, përveç bizneseve tjera që do ju shkoj fizikisht, do me thonë, s'paku nga një kostum që besoj për një biznes nuk është diçka 10 euro e madhe. Isha duke mendu mundësin me qenë pjesë maratonës në pjesën e vrapimit, për neve që nuk merremi aktivisht me sport, nuk po m'duket mini maraton, tama maraton. Mund është edhe me hec, nuk, do me thonë, rruga ka me qenë e blokuar nga policia Kosovës, që e falenderoj shumë për rendin. Po, kush dënë me jetës, le djenë le tjetës, kush dënë me nga, le djenë me nga, ka me pas shpërdime simbolike. me përkra në një formës e tjetër. Po, gjithë do me thonë, kanë mu njoftu paraprakisht, deri me 17 nëntor, do me thonë, ketë kanë mi marrë informacionet, sepse shumë lokale më kanë përkra edhe ka mu bustjerat, ka mu shpërndane për jetës sociale, për Instagram, që une e kom një bindje që kanë me qenë minimi babadimra. Ashtu shpresojmë edhe ne, edhe besoj që edhe moti do t'jetë për krah juve, më duket vitin e kaluar ka qenë koha me diell. Me diell, po, dielli me dhëmë na që thojmë, pak ka qenë ftohtë, po jo diçka që ka... E kuptueshme, është muaj dhjetor, kështu që edhe me veshje duhet përgatiten se tash që kum shiku motin për dhjetor, domethënë ka me qenë -2, -3, 0 gradë, nuk është një mot që nuk mund me përballë, po teshat kanë me konë më të mëdha që mi teshat veta mi vesh, që mos me pas ndonjë farë problemi. I falenderoj gjithë ata që e kanë përkra dhe janë të e përkra si ide. I bëj ftesë gjithë me ardhë, mos me pritu, është qëllimi humanitar, për që ata dhe është organizu. Kjo iniciativë bëhet mi 50 venet botës, njëna për të në është edhe Kosova, që jemi, do më thonë, shumë gëzushëm për këto, se që na e promovojmë Kosova, do më thonë, kur e kom pa që ka qitë Euronews-i në koment, ka qenë me të vërdet diçka habice. Jusuf, unë po të premtoj që unë personalisht do t'jem përkrase e kësa iniciative, po e presim datën 17 nëntor, kërë do t'filloj shitja e kostumeve, edhe besoj që se cili prej nesh të paktën në një iniciativë të tillë, do të mundohet që brenda mundësive të japë kontributin. Falenderoj shumë. Shtëpiza ka me qenë diçka unike, diçka një ambient shumë të babadinëve ka me adhonë. Une koha cila do t'jetë, që do me thonë ka me qenë prezent me shitje, ka me qenë nga ora 10:11 deri dikur në mramje, po paraprakisht do të njoftohen gjithë me informata më të këto detaje. Përmendet të janë rrjetet sociale ku mundën me ju informu, ku sakt mundën me i pa informatat? Po, në Instagram mundën me na gjetë Vrapo Babadimër 2017, edhe në Facebook është projekti 5 cent, cilët mundën me na shujt mesazhe ose çka të dojnë, edhe është numri i kontaktit, po edhe njerë vlen të, nëse më lejo të cekit se ku do të bëhet edhe njerë shitja. Në Prishtinë do më thonë është të sheshi Zaja Paziti, ku do të qëndroj vetë si babadimër për një muj ditë. Në Mitrovic është Barkodi, në Pej është So Bari, në Prizren është Te Qarshia, në Ferizaj është Koko Bari, Gjilan është Te Papaki, në Gjakov është Kaku Bar, që i falenderoj gjithë pronartë që më kanë pritë shumë mirë edhe besoj që kanë me bo maksimumin që një spaku nga 100 kostume gjithë qysh mi shqitë. Shumë falemderit shumë, suksese shumë me iniciativën edhe këtë vetë edicion të dytë, uroj të kemi sa më shumë edicionet Vrapo Babadimër dhe sa më shumë numër të familjeve që do ndihmohen. Falemderit shumë, unë shpresoj që kjo tash çdo vit do të rritet më shumë e më shumë, ku këtë vit edhe për fotografinë, nëse më lejohet me falenderu drejton Bublakun që ajo fotografia e tina me shumë babadimra do të përdoret për poster. Vitin e kaluar ka qenë kinet që u duhet me marrë dikon për me shfrytzu rastin, dërsa tash është babadimrat real në Prishtinë, edhe dua të falenderoj edhe drejtonin që ma ka leju për me shfrytzu fotografinë për postera. Mirë është fillu, uroj të vazhdoj kështu. Falenderoj edhe ju për ftesë. Të dashur shikues, ishim me mysafirin ton Jusuf Islami, themelues dhe udhëheqës i organizatës projekti 5 cent, organizatë kjo që për dytën herë me radhë
organizon Vrapo Babadimër, mini maraton humanitare në cilën mund të kontriboni se cili prej jush me një blerje të kostumit në çmim prej 10 euro dhe të njëjtin ta veshni në ditën kur do të bëhet maratona. Në fakt është mini maratona që do të bëhet me datën 17 dhjetor nga ora 13. Për më tepër detaje përcjellni faqet në Facebook dhe Instagram.